Temperaturat e ulta të ditve të fundit kanë shkaktuar dëme të konsiderueshme në sektorin e bujqësis në Lushnjë. Me të prekur kanë qenë vreshtat dhe plantacionet me pjeshk në fshatin Karbunar. Dhe këtë e ka tharë, kjo nuk bënë më, kjo ka marruar. Fatos Begaj thot se kishte pak muaj që i ka sill nga Italia varietetin e vreshtit që kam bjell në 6 dynim tokë, mirë po ulja e me një hershme e temperaturave i dëmtoj lastarët e rinjë. Është një katastrofë se ka tharë komplet, komplet syth të rinjë që kanë qelur të këtyre hardhjeve të reja, janë të tharë komplet dhe dëmi është shumë i madhë. Dhe nuk, kjo nuk bën më, kjo si hardhi ka marruar punë të një. Nuk e di, shikojmë, por them se 70-80% kjo ngrica e ka tharë. Dëmi që ka bërë është tharja komplet të lastarit të ri, të sythit që ka dalë. Dhe të një këto janë hardhi të reja, po bën një muaj e ca që kanë, janë mbjellur dhe janë kjo 6 dylim që kjo ka tharë komplet të gjitha. Dhe nuk e di se këto janë ardhi të marrë nga Italia. Jo, riparimi është shkulja e blerjes, shkulja e ardhis të blejmë një tjetër, të mbjellim prap nga e para, por kosto shumë e lartë. Të pak të 5.000 bim janë tharë, ndërsa fermeri thot se asnjë specialist nuk ka shkuar të shoh dëmet e shkaktuara. Syria Begaj kërkon që shtetit i ndihmoj me plerat e nevojshme për t'i shpëtuar bimët, që nuk janë prekur nga ndryshimi i temperaturave. S'ke ca thua për këtë, është shumë delikate, nuk ka ma prodhim kjo. Po bën 3 ditë ngritë, s'kemi sa ditë. Kjo tartë keq, gjithaj prodhim, gjithaj e shumë mundim. Po. Të në animoj që i shteti, po, në animoj që i shteti për ne i plekë shu akoma. Iftoti ka shkaktuar dëme edhe tek plantacionet me pjeshk. Premerët thonë se fruti formuar tashmë është tharë në pjesën më të madhe të bimve dhe këtë vit nuk shpresojnë të marrin një prodhim të kënaqshëm.